Ti ku ja uro fitore, me që ma bone ti mu pyetje. Me me m'ja uru? Përveç vetës, se vetës normalisht që vetën... 4 vjet, 5 vjet janë se kisha uru fitore me Njonit, njonit. Jo, se është, halo herët. No, një, Njoni. duhet thush një. Fitorja është... O vlla ti ke pa Lodrit ja kisha uru me gjithë zemër. Londrimit. Londrimit. Se ka dhënë shpirt. Po. Londrimit me gjithë zemër ja kisha uru, po. Bravo. Ja kisha uru me gjithë zemër. Për çfarë arsye? Edhe jo për diçka me thonë se po sa ka dhënë. Jo, është çm... përveç lekëve, se s'po i llogarisim lekë, po llogarisim vetëm çmim. Vetëm edhe Labit ja kisha uru me gjithë zemër. Vetëm titullin e fitores. Po. S'kisha pas do me thonë një far inati me pas fitu këta dy ose do me thonë ja, i kam një 3-4 po jo mranut. Po me fitu dikush tjetër pak e, isha çudit. Pse? Isha çudit. Isha çudit se atë kish, e kisha kuptu se populli jonë okay. e ka mendimin ndryshe okay. nga lojtarët. Më fal, pra se do të përfshin, se s'kam ça bëj. Tani, jem finale ti dhe Klodi. Po. Ëm a e kishe a ja kishe dhënë apo do kishe shku dhëmë për dhëmë? Për a e merito? Për ta marrë ai apo ti? Ë, ma që menoj unë. Po. Okej. Ëm, Është. Jo, e mer, e, Jo lek. e mendon, po e, No, no. po ja uroj. Po e meri, a e se meriton. Klodi ka po është tu bo shumë për lojën. E Normal. meriton edhe. Po unë jam Sa- tek s'jam ama unë jam mohon të këshyr kurkush. komplet. Unë jam të këshyr komplet. Klodi shtash më ka ra me po pak ma shumë. Po nga femrat, ku ja kishe dhënë çmimin? Kë kishe zgjedh? Për lojën që kanë bërë, mos jo vetëm për Po, Për po. së një dashni. I bjen është ta klishe këta që po e them, po Elit. Po dalim atje. E mur gjumi Benitën. Po ti? Si e mendon? Nga femrat. Nga femrat? Po. Albës. Që ka dhonë lojë. Mhm. Albës. E meriton fitore. Po. Bravo. Nga çunat? Nga çunat? Klodit. Klodit. Po. Sigurisht, edhe ma shumë kisha mendu vllau tim, po, jo, jo, sigurisht të ti, fal, jo, jo, fal, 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 jo, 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 duke menduar që ma shumë kisha pasur Shenjtina, por duke pasur parasysh që ky ka hin 3 javë, 4 javë më vonë, unë një javë më vonë, edhe unë mendoj që motori i treshit për sheshit është ky. Edhe shumë të tjerë kanë përfitu, edhe ky është strateg dhe mendoj që... Po ti Elion, kë kishe çu në finale? Mendimi im tani, kush më keqkupton, ajo është... Në fitore, më fal, një. A sigurisht tani edhe për... Prej djemve? Sigurisht për... Prej djemve. Për finale kisha pas qef edhe Benita mu konë aty, mu konë edhe Dojqe, sigurisht që kjo. Po, jo, finale, finale, më fal. Do që ke thonë se të bo lojë heqe, do mu heke për finale. Prej djemve, fitoren ja kisha, a din kështu ja kisha uru me gjithë zemër për vjemë, si budallak për Londrimit, veç për arsyen që është shumë pozitiv. A din, e, është një frymë e re, apo kupton? Ka... Komplet gjithkohë është frymë e re, jo veç të mërë. Ka vonë, ka vonë, ka vonë shumë, s'ma në A normal që ki qef vetë, a moj natës që kisha pas. Asnjë Kam shumë pika të forta. Kë shef në finale? O shumë herët, a din po thonë këtë pikë lojës që jena se Nuk është, nuk është herët. Nuk është herët. Ka kalu është edhe duqë. Po po mundën me ndryshu gjanat, a din shumë shpejt. Po sa veta janë në finale, Lavi? 5 ose 7. Si vjetë mund me qenë 6 7, 7 dhe jenë. Okej, a ti thëmë 5. Po. 5 ka qenë, 4 ka qenë njerë. Mos tu i vesh grupin tonë. Jo, jo, në finale. 4 ka qenë deri 3, 2 sezone. Jo, thëmë shumë sinqert. Në këtë pikë lojës që jena, e shoh në finale Labin, e shoh Klodin, e shoh Alben, e shoh Londrimin, e shoh edhe vetën. Okej. E nëse janë 7? E nëse janë 7, i kisha shtu, prit një herë të mendoj kush. Nuk unë e sheh. Ke nuk kom marrë si gjeneta, jo me dhonë në lojë, se jeni të më në Po, po, vlerësu. nuk ta kena pa lojën, halo, apo kupton, mund është edhe ti me kuna S'ka ti, problem, po se s'kom pa sheh. mjaft shumë. A di s'du me jep. Jo, mo, që jam të bërë shaka për zotin se Dy unë. veta tjera prit një herë, kush ka vetë? Menoj, menoj se ke dhe Benita, Ëm, ke Dolce, ke njerëz pa fund, shifje. Si shok, ta dy. Ky ka, ky ka miliona, ky s'ka nevojë. Mos ma ka pa dorë kështu. Jo, ky, ky në ashtu po se ja ka nisë me bushu tani, nuk ja kum pa, a dhe nuk zi pse s'ja kum vrejt qatë Po s'ki laj pati me bo. Amo që është ja ka nisë me bushu. Ti s'ke aty sa kena Po për kesh, mo. finalës se di jam mjafton. Faleminderit. Mos ta bëj qefin tash. Ta, jo, s'ke do më që të faleminderoj. Jo, Mendimi jot, Rrugë të mirë je. faleminderit, mendimi jot. Unë e thash mendimin tem. Falenderoj. Janë ja 4-5 vjet kur i natës s'kam edhe se jo i natës, i natës. Po kur si kisha thonë se nuk e meritojnë. Po mu kanë dikush tjetër, besoj se kisha thonë A për ndryshe, për ndryshe, Çudi, çka po kështu ka populli Për ndryshe, shqiptar, po, unë, çka po vlerësoj. unë Limi kam pas Kisha qitë pyetjen aty Londrës se çka. debat po këshia me Çka këto. po dojsh, çka po duke doj ka pasur po thonë për parasysh me se morë drejtë pyetje. është djali mirë. Në qoftë që vazhdon. Ka zemrën e mirë. Faleminderit se ma Jo ka zemrën e mirë, po ku i kam pranu këto Itali, Unë që për një mu shumë jam fare, po vetave. ti s'm ki pa. Ti kena ma shumë me grupin e Jo, pas treshe për që shesh. shtu që shje që dash nuk jeton tani. Me ty unë s'kam pasë. Që dash ja keni mu mu liru e me Shqiptari ki vende se s'ta pret mendja. Unë thash, do më konë korrekt. Po me fitu dikush, se së, se tash nuk kam po, më ka ra dy muj ditë, tham, po, edhe shta me, për, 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 për jetova. Po, besoj se në rregull jena. Besoj se si vjet ka me fitu kush, si vjet ka me fitu dikush që e meriton. Po, rinia është, rinia ka do. Unë jam i bindur. Është ardhmja. Po, pse është rinia. Çka po thoshte, ja, po tani në që kjo? Si vjet. Është parapa, më ashtu, po nuk e besoj. Nuk besoj. Nuk e besoj. No, unë qëndroj te Limi. Por fund ditës edhe i dyti, i treti fitoi. Të lutem kontrollojeni. Tash kjo një tip, po kjo një tip, sa është to, kjo një tip, e, e, lëndrimi, se normal edhe këtina i vinë pak eksperiencë, krejt, po kjo një tip se mundet me dhonë se tash ka ka fol, folëm unë e ti bashk, edhe në të ardhmen shumë ma shumë kreativitet, sa një tip, sa është shumë funny. E ka do, do skills, shka këtina kanë më, kanë më kanë favor tina në të ardhmen. Unë mendoj Ky, që ky ka me përfitu shumë për vllabit madh, masandena. Unë mendoj që Londrimi Qoftë se nuk nalet. Ja, vllai i madh është ura. Se kjo Qa është ura, fitur, faleminderit. po. Limi, unë mendoj që mendimin tim gjithmonë që ma i suksesshëm këtu edhe ma përfitime të mëdha që kam pas është Londrimi. Mundet më kanë. Unë ta them. Jo, nuk i nuk e më rësu, është e vërteta. Mundet më kanë Ashtu shumë. është, po. Se ka shka Ma jep. shumë të edhe ka me qenë ndër ma i kërkuar i këngëtar. Për kangatar nuk di mos i Eurovision. Për kangatar nuk Ja, di Eurovision, mos i kush ka fi? Pa, Qyrë çka t'jep publike, Eurovision, ka e me nejt shumë skenë Çka t'jep, e, s'po të kuptoj, çka? Po, në stratës shqiptare. A, bes, është ajo Eurovision. Eurovisionin TV, pse. Ajo çka? Tani Mendoj e më mirë, bro, se Ki qef edhe me pa me është të fol. mend, unë e di si funksionojnë klubet, e di si funksionon jeta në natës. Jam jam nishi për Okej, çfarë. ky Unë Londrimin e them sinqerisht e parashikoj kur të veç kur të më shkruan thot Eli sot jam në Stuttgart e kam në çit çit klub. Ja, unë e parashikoj ndryshe. Jo, E shoh parashikon po Londrimin në koncerte Gjermani, jashtë vetëm janë janë diaspor- rezervu. Në diasporë e shoh, e Janë shoh, vetëm kry. sidomos në Gjermani Çto që çto marrin çto 200 u kry. Muzika po, E Ato unë shoh ta dhe garantoj. shpresoj që ka me konë. Unë e shoh Londrimin si, unë e shoh Londrimin si kraj vjet, por ky me një mënyrë Edhe ja shumë uroj çdo ndryshe, kujt. Sepse me unë e një di sa e bullizu, me një artikulim shumë ndryshe dhe Ti një edhe prezencë bullizon. shumë ndryshe dhe një humor shumë ndryshe. Po, në favor tina kanë me konë shumë sene, por ka muzika s'përzina, po... Favor kena. S'kem komenet, s'kem komenet, në, në stratën shqiptar komi po fytyra tina bukur në qoftë se don ky, edhe talent ata e din, dikun mirë sa kam easy 5-90 vjet. Po, ama unë kur kam qenë Se s'ki, Edhe po, unë po mendoj. kanë e kem, hajde, tash fole drejtën, na du me kallzu, mu fol drejt. Kena nevojë për frymë të Po re. s'po, janë lodgjinja me bla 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 urla urla. Edhe s'kem na mo, unë në intervju ku ti shoh në çuditna shka folin, e çuditna shka në shojnë. As humor mos kanë. Unë s'kam qenë vica më kallzu ti mu në televizor. Duhet humori, ja, deri kur në present moment me bë humorin. Ky ta ban në momentin prezent humorin, ky s'kallzon vica. E që ato sot vlerësohen, janë lodgjinja me vica. E kanë provu edhe, edhe Big Brother me një artist edhe kanë dështu. Vicat kanë, a të kuptu me një funny artist, s'ko, vici janë në prezent, ky ta ban vicin në moment. Që ata unë e vlerësoj shumë ma shumë, si vica me marrë ti me më kallzu mu vica para 10 vjetë. Skeç. Po pra, Se vica është sërbisht. pra, po, jashtë funksionon ndryshe. Okej. Se din kur. Se jashtë janë njerëzit ti, ti presin kraut. Ai që e ka në dorë nuk e pëlqen ato dhe shnet. Por ka muzika nuk përzina. Jo që nuk e meriton, Për ai. muzikë, për, a, për ka strategjia, por si fytyrë publike. Ardhme ka me pas shumë pozitive. Po, Edhe unë unë e po, shoh. po se unë e kam ndërtu, po ky për rreth moshën e tij, edhe që është pak vonë, Se mos e ke ndryshe. apo më lër mu me fol ajo, ti fol veten, edhe që është pak vonë, po ka me ka me shfrytzu rastin, se s'ja merr mendja as vet. Ka varet edhe ka forcë me shfrytzu, se ofertat i Ekstrem. vinë. Për jo dy vjet ky, Duhet të më konë edhe vetë i me palon, forcu. i palon, i palon, i palon.